Vendimet e marra në Asamble, Partia Socialiste i miratoi me njëherë në kryesi. Mëngjesin e së shtunës, socialistët u mlodhën për të diskutuar agendën politike deri në zgjedhjet lokale të vitit 2019. 180 ditë për para zgjedhjeve, socialistët nuk do të humbasin asnjë ditë për të filluar fushatën për të arritur fitore në këto zgjedhje, me njëherë pas pushimeve të fund vitit që nga data 4 janar do të fillojnë mbledhjet e organizatave socialiste për të reformuar sipas porosive që kryeministri la në asamble. Puna e të gjitha strukturave duhet të përfundojë përpara datës 23 mars, kur do të mbahet edhe Kongresi Elektoral i Partisë Socialiste, nga ku më gjatë do të publikohen emrat e kandidatëve socialist për kryetar bashkie. Po ashtu edhe kryesia e partisë do të mblidhet në çdo javë në funksion të zgjedhjeve, duke qenë se viti i ardhshëm është një vit elektoral. Në mbledhjen e kryesisë, sekretari i përgjithshëm Taulant Balla bëri me dije se pasi të bjerë dakord me kryesinë e grupit socialist, do të propozojë emrat që do të zëvendësojnë nëpër komisionet parlamentare deputetët e bërë ministra, ndërkohë që emrat e ministrave të rinj ende nuk kanë shkuar tek presidenti i Republikës për t'u dekretuar. Dy prej tyre ishin kryetar komisionesh Eduard Shalsi tek veprimtaria prodhuese dhe Erjon Braçe tek ekonomia. Vendimet e tjera të asamblesë ishin ngritja e grupit të punës për ndryshimin e statusit dhe miratimi i kalendarit 6 mujor për përgatitjen e strukturave socialiste për zgjedhjet lokale.